Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ky është përbërësi i vetëm, i cili do të bëj peshqire tuaj akull të bardh dhe të butë si mëndafshi. Përdoren shpesh dhe janë të pasvendësueshëm në shtëpi. Me gjithë se shpesh nuk ju kushtoni shumë rëndësinë e duhur, por flasim për peshqirët që me siguri e dini sa të nevojshëm janë njëkohësisht dhe sa delikat janë. Duke qenë se lahen edhe më shpesh se rrobat ose copat e tjera në shtëpi, forcohen dhe vështirësohen dhe njëllosen shumë më shpesh. Askush nuk i preferon të fortë dhe të ashpër, aq më pak të vjetër edhe me njolla. Ndaj ruajtja e tyre mund të kthehet në një stres të vërtetë. Përveç se të blini peshqirë të rinj, ju sugjerojmë një metodë natyrale e cila do ju ndihmojë të ruani ato të butë dhe të disinfektuar. Kjo metodë natyrale dhe thjeshtë, sigurisht që bazohet vetëm të produkte natyrale që përdorni çdo ditë. Në veçanti, sot do ju flasim vetëm për njërin prej tyre, që me siguri e keni hasur në shumë përdorime të tjera. Është soda e bukës, e cila jo pa qëllim, gjend vend kudo në kuzhinë, e madje në të gjithë shtëpinë. Atë mund ta përdorni shumë lehtë, edhe për të pastruar peshqirët tuaj të vjetër e të ashpër, të cilët ju gërvishtin lëkurën sa herë që i përdorni. Një produkt shumë ekonomik dhe natyral do të ndihmojë në zbutjen dhe zbardhjen maksimale të tyre. Gjithashtu do të largojë lagështinë e mbledhur, aromën e keqe dhe njollat e tij. Pa pasur fare nevojë që të blini detergjent të shtrenjtë, këto mënyra të shpejta do ju dhurojnë në peshqirit të duket si i ri. Mjafton të shtoni rreth 200 gram sodë buke në lavatriçe, teksa peshqirët lahen. Sodën shtojeni tek vendi ku i dhini zakonisht ilaçin e rrobave ose zbutësin dhe shtoni në fazën e paralarjes së lavatriçes. Nëse njollat ose aromat janë ende të rezistente, mund të provoni të lini ato në ujë të ngrohtë për gjatë gjithë natës. Në një kohë ose legjen të mbushur me ujë të ngrohtë, i thni rreth 200 gram sodë buke dhe i përzieni mirë. Futini peshqirët tuaj të vjetër dhe lejeni në ujë për të paktën 12 orë. Më pas bëni një shtrydhje dhe shtojeni në lavatriçen tuaj si zakonisht për t'i larë peshqirët në mënyrë që ata të duken si të rinj. Për të zbardhur shpejt peshqirët tuaj të vjetër, mjafton të përzieni dy përbërës që ndodhen në kuzhinën tuaj. Tek vendi ku hidhni zakonisht detergjentin në lavatriçe, shtoni 200 ml ujë të ngrohtë dhe 250 ml uthullmolle. Niseni ciklin e larjes si zakonisht dhe pas disa minutash shtoni sërish 200 ml ujë të ngrohtë dhe menjëherë më pas sodën e bukës. Vendoseni sërish në larje në lavatriçe dhe më pas vendoseni të thahet në ajër të pastër. Kështu fare lehtë do të keni peshqire të rinj në shtëpi. Pa shpenzuar dhe pa u merakosur as pak për dëmtimin dhe përdorimet e kimikateve të ndryshme, të cilat mund të shkaktojnë probleme në peshqirët tuaj dhe më pas ato të ndikojnë në lëkurë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tu. Nëse nuk e respektoni kushtet e larjes, edhe peshqirët të cilët janë më të larë, do të bëhen të ashpër me kalimin e kohës. Kur blini një peshqir dushi, qironi t'jeni të sigur që tekstile do të ruajnë butësinë dhe bardhësinë e tyre, të pacenuar për një kohë të gjatë. Erisht në realitet, gjithçka është ndryshe. Duke kaluar në një seri larjesh makinerish, leshi i përbërjes gradualisht rrudhet, bëhet më i trash, dhe pas një ose dy muajsh një gjë e tillë, nuk është ndryshe nga një dyzinë e njëjtë të peshqirëve të larë më përpara. Por pse peshqirët pas larjes në makinë janë të vështirë, edhe si lahen në mënyrë që ato të mbeten të butë dhe me gëzof? Nuk është çështje vetëm cilësore. Një siklet i ngjashëm mund të ndodhe edhe me të njëjtat produkte të shtrenjta, por është edhe për një kujdes të padrejtë për to. Sidoqoftë, sekretet e vogla të ekonomisë së shtëpisë që lidhen me kujdesin për tekstilin do ju ndihmojnë të korrigjoni situatën dhe t'i riktheni peshqirëve tuaj formën e dashur. Pse peshqirët ngurtësohen me kalimin e kohës? Me kalimin e kohës grumbullimi i rrobave të ashpra fillon të zgjidhet, keqësohet ose deformohet, duke rezultuar një produkt në humbjen e shkëlqimit të tij origjinal. Kjo zakonisht është për shkak të gabimeve të cilat i bëni. Përdorimi i plurit të zakonshëm larës në vend të një pastruesi të butë. Larja me ujë të fortë ose të ftohtë pas butës. Për larja në një
lavatrice ose me një sasi të vogël ujit, ose në një mënyrë jo ekonomike, si rezultat i cilës pastrimi nuk është plotësisht i rregullt. Ekurosja me një produkt të nxehtë si ekuri. Prodhuesit e tekstileve tregojnë se ekurosja duhet të bëhet vetëm me avull të nxehtë. Por si ti mbajnë peshqire të budhe me gëzof? Përdorni produkte të lëngshme me një shpëlarje të plotë. Për të mbajtur peshqire të rinjë sa më gjatë që tjetë e mundur, mësoni të kujdeseni për to si duhet, duke pasur parasysh strukturën e plurës nga e cila ato janë bërë. Tekstilet prej mëndafshti e kanë shumë të nevojshme për një trajtim të veçantë. Përdorni larës të lëngshëm për larjen delikate. Kjo do të kurseje shkatrimin e rrobave. Lajni peshqirin në mënyrë standarde në një grup maksimal të ujit dhe temperaturave të ulta deri në 60 gradë të bardhat dhe 40 gradë me ngjyrë. Fidoni një cikël shtesë të shpëlarjes në fund të programit kryesor. Vendosni në lavatriçe disa topa të veçantë për të larë xhaketat. Ato rrahin fjetet mëndafshit dhe nuk lejojnë që ato të lidhen. Refuzoni kondicionerët, zbardhuesit. Këto produkte e lënë të deformuar dhe pa vëllim. Stilin tuaj. Shmangni ekurosjen ose përdorimin e avullit të nxehtë direkt. Uji në të cilin lani peshqire duhet të jetë i butë. Për fat të keq, uji me cilësi shumë të keqe rrjedh në tuba. E nëse nuk keni një filtr të veçantë të pastrimit instaluar në hyrje, atëherë duhet të merrni këto pasoja. Dhumi pa pastërtitë, rrobat e forta pastarjes, nuk është një listë e plotë e asaj që asin për të larë peshqirët tuaj. Leckat e mëndafshit në ujë, të dobët dhe me gëzof nuk do të mbeten. Sidoqoftë, ekziston një rrugdalje. Zbutini ato duke përdorur mjete juridike në shtëpi si kripa, soda e bukës ose uthulla e tryezës. Përveç shtimit të tekstileve, kjo do të sigurojë ruajtjen e ngjyrës. Peshqirët tuaj nuk do të zbehen me kalimin e kohës. Kripa është më mirë të përdoret si shtesë. Shpërndahet më shpejt, por gjithashtu mund të blini kripë speciale për makinën larse. Hidhni 3 lugë gjellë kripë të imët në kapakun e detergjentit së bashku me plurin e larjes. Se mund ta hidhni atë pasi të jetë tretur më parë në një gotë me ujë të ngrohtë. E derdhni direkt në rezervuarin e detergjentit. Uthulla, shtoni gjysmë gote me uthull në kapakun ku i shtoni detergjentët dhe më pas shtojini atë gjatë larjes. Peshqirë do t'jenë të butë dhe me gëzof. Përveç kësaj, produkti kryesor eliminon aromën e pakëndshme. Soda e bukës gjithashtu është një zgjidhje e mirë. Mjafton të derdhni 3-4 lugë gjellën me makinën larse dhe do të zbutni peshqirën tuaj dhe do i mbani ato më të shëndetshëm. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tu. Por si të lani peshqirët me mikrofibër në mënyrën e duhur? Kemi mësuar shumë gjëra të reja rreth pastrimit gjatë muajve të fundit. Kush e dinte se ishte mënyra më e mirë që të lani peshqirët pas vetëm 3 përdorimesh? Për të komplikuar gjërat edhe më shumë, nëse përdorni peshqirë mikrofibër, larja e tyre nuk është e lehtë sa mendoni. Rezulton se ekziston një mënyrë e veçantë për ta bërë atë që të parandalojë dëmtimin dhe t'ju ndihmojë të mbani peshqirën në formë të shkëlqyer me kalimin e kohës. Por çfarë është mikrofibri? Mikrofibri është një fibër sintetike që është me ollët e fia e rregullt. Shumica e peshqirëve të mikrofibrave janë bërë nga një përzierje polisteroli dhe najloni. Dhe fijet kanë një diametër më të vogël se 10 mikrometra, që është më e vogël se një fije mëndafshi. Mikrofibri përdoret për të bërë peshqirët e banjos dhe peshqirët për pastrim. Dhe ato janë të shkëlqyer, sepse ato thahen më shpejt se pambuku dhe materialet e tjera. Larja e peshqirëve mikrofibër në mënyrë të gabuar mund të çojë në dëme të parikuperueshme. Por si të lani peshqirët me mikrofibër? Ndërsa hedhja e peshqirëve tuaj në lavatriçe dhe tharse mund të kthehet si e zakonshme, mikrofibra është një material që duhet të trajtohet në mënyrë të veçantë nëse dëshironi që të zgjatë me kalimin e kohës. Kur lani peshqirë në lavatriçe, zgjidhni programin më të ftohtë. Sipas ekspertëve, larja në nxehtësi të lartë mund të dëmtojë peshqirët tuaj. Nxehtësia në të vërtetë mund të shkaktojë që peshqirët tuaj të mikrofibrës të shkrihen. Kur materialet shkrihen, hapësirat e hapura midis fijeve do të mbyllen dhe peshqirët tuaj do të humbasin aftësinë për të thithur ujin dhe lagështinë. Pjesa më e keqe është,
Ju madje nuk mund t'jeni në gjendje të tregoni se peshqirët tuaj janë në shkrirë vetëm duke i shikuar. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndarit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.